brenda dasmës madhështore të një prej çifteve shqiptar më të ndjekur në rrjetet sociale, të pranishëm dhe emra të njohur të skenës. Njomze dhe Rinori janë një prej çifteve më të ndjekura shqiptare në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ato kanë krijuar një llogari të përbashkët ku ndiqen nga qindra mijëra ndjekës. Çifti simpatik i ka dhënë fund beqërisë duke kurorëzuar martesën e tyre. Të pranishëm në dasmë kanë qenë dhe disa fytyra publike si Rina Balaj Bardhi, Labinot Gashi e të tjerë.